Me gjithë kafene që ka Tirana, kam gjuar që personajëve VIP, kafja u shion vetëm në lokalin e Portugalis. Êshtë vërtet. Dhe në fakt, jemi shumë kurios të shojmë se kush ka shkuar sot tek Bracia! Si e kush i pikon këto, hajde mere vesh. Më falë, si e? Mirë. Mirë, si e? Mirë, si e ti? Sa be? Më falë, mund t'ullëm? Po si jo, pyet të ngjëllim mund t'ullëm. O, falënderit. Jë shumë i lezeqëm. Uno? Po, jë shumë i bukur. Po ku pas ke qenë, ose vetëm plaka ma kështën dërë më sotë. E po mirë, ja u bëm bytë atëni. U ratove të ta silë kafe? Po, po, silë, silë, mos e me ndosho. Të bëftë mirë. Falimderit. E me ndove mirë atë? Aha, po kur e le turnin ti? Unë po le trurin, s'po li kam turnin. Do t'a redhe punë fare. Po le? U që vale, ke gjithi? Jo. Në gjenë gjë? Jo. Në gjenë mirë? Jo. O, bo, ma buri bukë në goja, oke, për kohë, plagu. O, vla, qa bënë? Si e? Qa bënë? O, s'kishën a i lepo? Sa i mirë që je. Je shumë i mirë. Qa bënë? Bravo, qëf, je shumë i mirë, më pëlqen shumë. Rozla, qëko, qa bënë? Më pëlqen shumë, mirë. Mirë, e kam bëllu, vla, i, vazhdo. E kem bëllu? E kam bëllu. Ka marrë të ablej lokalin, vla. Do të ablej. Do të ablej. Shushë që mi jetë qërësat mua, dilë për jashtë të malime qa ka brënda, vla. Mos e vri mëndje. Mbylli dhe grillat e shiko ëndra në dark. Po, vla, qëko, se kam qinkve qenke unë që do marrësh qërësat. Qa të vëllë? E kam lokale, vla. Mendoj se dhe ti vetë e di që je i te për tani. Këshu që largohu. Ku të vetër, vla? Largohu. Vetëm hap kraun. Më fale zën? Jo. Falënderit. Vëmë më rashe qëri për kohë të plakur. Më falë, një jemi gjë? Jo, nuk një jemi, se unë zakonisht vajzat nuk i pjës në Tiran, si e kanë emrin. I pjës në një Barcelon, në një Milano, në një Madrid, në një Dubai. Po në Tepelen, kur vjenë, va? U vdes për Tepelenën, a? U vdek, që u vdek. Vdekshi që të dy bashkë një putë vdekshi, si që qa te pele në thuami? E tha vetë, ola, nuk e gjove, një njështë që në fityra jo, ola. Po që po më refuzon, nuk më po më pranon me të parën, se kupton ti? Digjo, mos të luajmë ka rigë është tani. Kjo është që të thohë e rebinë që më të... O, dha që, po të vënë gjobë jashtë, ikë shpeto, burë. Qa thua, dhjo? Ikë shpe leto gjesto blofe, ikë. Nuk është se na intereson për gjobën, po shefi dyshi që e kemi Qa të doj, karkaleca, ostrike, di veti. Po, je vlaje, buqke. Visi lokalin tëndë, shë lokalin të, di veti. Kik shpet, ande. Hajtë, tu. Shushu që erë, dhe. Shqiponja një në folje, o drit e vogë, o drit. Shushu që erë, dhe. Po, normal do zirë. Shushu që të folja unë, se ti e dhe. A, këshu më mërzit mua. Se? Si pse, nuk e vure e refare? Jo. E kam zbardru këtë tapoline. Sa vjen ti, do ata pastroj. Edhe ati që pari do t'i kësha funa dy datës ka unë. O më vjen rëndë, se ishe ti. Uap një këshu, uap një këshu. Bërë. Janë fëmi, moj, nuk dy gjojnë. Nuk, goditi me pëllëmba, bu, qatë duash. Zdy gjojnë, ka vajzën e motrës kjo dhe i bën zhurëm, thot. Janë shëjtan fëmi, o vlashko. Daj po i thosht e vaj. Ik vlashko, vazhdo, vazhdo. Ku të vazhdo ju në, që po thosht? Tani, më falj një sekundë, këj lokali, ku të e është, joti apo joti? Një kësaj kocke këtu gjithë natën. Një kockës? Êshtë imi. Që që pitë që atë duash, a që atë duash, shpinë e kam sipër, lokali është imi, mos e vrimë një fare. A, po shumë mirë, në bëjt dy kafe dhe një i pagas. O, si që farë. Jo, jo, gocës do të qërë kanache se kafe pive. Edhe, vlaj, të të vëtë që këte se doa të api kafe si zotëri, orëbush, doa të ri si qënë kotë. Të vëtë që këtë, vlaj, këte. Dali, ku i qëtë kjo? Qok ishtë rritur në na për një bojotëre, hajde, lule more trima qërat për atë dhe. Vjen, këtë vëtë që këtë.
Nisu. Nisu e mos na vonosh burë, po sa mi shëqëruar. Ta pimë mirë kafën të shpia jote? I që qikë do në vlaqë në mojë kapë se e kam bezdikur në kapë në duar. Ti e diku po vete apo jo? Kjo i vetëm një dhomë ka në shpi dhe atë e ndanë me tre veta. Jo, më së shumë të të përgjë. Si s'ka probleme, shiko nga sytë jo po jo më. Ke penta u zisimë. Vlaqë, shiko punën ti tani, se do e cësh para se mure dhe lokalin që bleve, shiko të kjo prilë majë drita pa paguar. Do vinë e tapime sot në barë. Hajde. Tak zosh! Ciao! Grigjo, më gjithë. Kërkojmë kamarier, banakier, edhe pastruse. Kush i plotson kushtet, ajde bujrum.